Shuj bre. Alo bre pak. Unë po vjen ndaj pëlqimit që keni ju dy mes vete. Ulu ulu. E ke. Oni fat. Thuaj puk, s'mani të thosh. Po ja, un kam çeft tjetër këtu ku ka thënë. U e pas ke bë val. Tash e pas ke bë val, a dul. Po si pëlqen se kur i thu për loj. Ja. Ja, për me kësa e lasë këna mu qalë bjone se shumë për tri, ditja këna zbëllu, lojën a kësa i problem. Faleminderit, oj zoj e panjohër. Atë s'kam vjen mirë mu. Albion ke edhe një këtu që kanë mërgjit. Edhe ta një mirë një me lojën. Faleminderit, o personi pa njohër. Tjek, halon se ja këmë zbulu lojën. Së këmë shumë jo ka. Së ja këmë zbulu? O, për më zbulu, mu këmë jo për cilë. Baj hajgore me ty. Rën këmë jo për cilë. Mojën me. Fjallët e tuja, thuj, mu si përdojnë fjallët e tjerë. O, sa ka mirë që jo dhezi. Ja hongë shazamën vetës. Pu, faleminderit që s'kuravan se s'po kira, A ma dhije se ti kimi nga përcela, unë komi i shkim drita. Ti derit shtrit pa ku shumë këta persona dhe njërën është ti, ku shjeti? Ta i kia ato kamrejra, po në të dranë. Me veç është gjemi në ty betit se ka arru, tash, a ko jemi në aj, që ka full si aj, a ko jemi në ajo, ajo. Atë prezentona se në ashtë të sumje vita, që mirë ki, se ta sënjo ka vete. I kiki, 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 i Vazhdoni tash menëm një fjallë temën se di që s'nalni. Kush jeti, më falë? S'kja përti të dëshmën që sështë të dhejtë. Mu pas më pa make-up, flok të drejta t'kisha t'njo. Shifet pra lojtari, ishte lojtara jo. Momenti që ju kapni dhe Futem, do futem unë ose dikush tjetër në lojë, ajo, ikën, ignorohet, për shkak sepse e di që ka rënë në lojën, prej në lojën e vetë, që e bën lojën e fliqt, edhe duke që është një lojë që... Pe i fjallëve këtë fjallëve dhe ku jo ka rënë, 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 po normal, po së... Ai dallohet, po s'ka produkt. Si ka thon dia pa djeshtë, fjalë po s'ka produkt. Ajo rreve çta persona, ke femër, ke marrë. Po në marrllave të vjet. Ku me porcjell, ku me nxerr ja. Po në marrllave të vjet, ja po s'ka po mirë. O në ftyrë vet, joni çe ftyra. Kan zë vlla ftyrën e vërtet, çaja mirë e ke se çaja se. Në ftyrë pa maska hiç. Her andej, her këndej. Top andej, top këndej. Bono vet vetja.